Qeveria ka miratuar emrat e zëvendës ministrave të rinjë dhe i ka dorëzuar propozimet në kuvend, ku pritën të votohen në seancën parlamentare. 7 prej tyre janë nga koalicioni Vlen, ndërsa 13 nga Vëmëro dhe Pëmëne dhe Lëvizja Znam. Elfete Ismaili është propozuar për zëvendës ministre në Ministrinë e Mbrojtjes, ndërsa në Ministrinë e Punëve të Brendshme u propozua Astrid Isaini. Për post të zëvendës ministrit në Ministrinë e Bujqësisë do të propozohet Flakron Begjeti. Zëvendës ministër i Arsimit dhe Shkencës propozohet Lulsim Aliu. Kaltrina Zekoli Shaqiri do të jetë zëvendës ministre në Ministrinë e Transportit, ndërsa në Ministrinë e Sportit është propozuar Safie Sadiku Shaini, ish deputete, ndërsa Sedat Sulejmani për Kulturë dhe Turizëm. Zëvendës ministër i ri për ekonomi do të jetë ish kryetari i komunës së Prilepit, Marian Risteski, ndërsa për punë të jashtme dhe tregti, Zoran Dimitrovski, nga Lidhja Demokratike, i cili ishte zëvendës ministër për vetë qeverisë lokale në qeverinë e LSDM-s. Deputetja Ane Leshkoska do të jetë zëvendës ministre i mjedisit dhe planifikimit hapsinor. Alen Dereban propozohet për zëvendës ministër në Ministrinë e Drejtësisë. Nexhdet Mustafa propozohet për zëvendës ministër në Ministrinë e Marrëdhënieve me Komunitetet. Për zëvendës ministre në Ministrinë e Çështjeve Europiane propozohet Viktoria Trajkova, ndërsa Nikolçe Jankullovski për Ministrinë e Financave. Zëvendës ministër në Ministrinë e Energjisë, Minerave dhe Burimeve Minerale do të jetë Miroslav Labudovic. Zëvendës ministër i shëndetësisë do të jetë Jovica Andovski. Gjoko Velkovski, i cili ishte ministër në qeverinë teknike, propozohet për zëvendës ministër në Ministrinë e Politikës Sociale, Demografisë dhe Rinisë. Erxhan Selimi propozohet për zëvendës ministër në Ministrinë e Qeverisjes Lokale. Zëvendës ministër për transformimin digital është propozuar Radoslav Nastasjevic Vargjiski. Për zëvendës ministër të administratës publike propozohet Laza Jaqimovski. Me propozimet për zëvendës ministra, kabineti qeveritar kompletohet tërsisht, ndërsa Arben Tarabari, nga koalicioni Vlen, para disa ditësh tha se zëvendës ministrat pritet të votohen më 22 korrik.